fusha bujqësore të mbuluara me ujë, më saktë, obore më së shumti dhe fusha bujqësore të mbuluara me ujë. Dhe jemi këtu në gatishmëri me mjetet si të bashkisë, si të forcave të armatosura, mjetet kalueshmërisë lartë të gomone dhe pompa drenimi për të ardhur në ndihmë të komuniteteve. Për momentin ne nuk kemi kërkesa evakuimi, të cilat janë kryer më së shumti deri ditën e djeshme deri në orës 10 të darkës. Janë kryer disa evakuime në zonën e Suktit, Katunit të Ri dhe këtu ku jemi në zonën e Jugës. Po, dhe ata që nuk ka më kërkesa apo qëndrojnë në shtëpi? Për momentin nuk ka më kërkesa, kemi vajtur shtëpi me shtëpi me kryeplakun, me kryetarët e njësive, me përfaqësues forcave të armatosura, i kemi kërkuar daljen nëse kanë mundësi. Shpesh herë janë spostuar në katet e dyta të shtëpive dhe nuk kanë pranuar daljen. Personat evakuar, të themi drejtën, ka pasur qarku. Shifrat ndryshojnë, janë nga 500 deri në 700 persona, themi, po shifrat janë dinamike, sepse njerëzit kanë dalë nga shtëpia, janë kthyer, janë futur nëpër familje të tjera, etj. Pra janë pak dinamike shifrat dhe nuk janë eksakte për momentin. Po. Mirë, ju thatë që nuk ishte parashikuar kjo situatë, nuk ishte parashikuar kaq shumë rreshje shiu apo që do kishte përmbytje në këto përmasa. Çfarë ka shkuar përtej parashikimeve, domethënë? Kjo është një analizë që duhet bërë më me qetë, themi drejtën,